Apo do të ulesh ti afër zemrës, se pas ka një zemër shumë bukur. Zemra ta kam qua nana jote, baj. Pse të vuri pikër që vajtë direkt më një të zemrë aty? Njerë më pëlqen shumë se ambient. A të pëlqen? Pa, gëzuar. Ka rezervuar, ka stile vetëm për ty këtë këtu. Shumë faleminderit. Pse të vajtë i syrit e zemrë aty? Se unë jo që edhe mishte, kanë se ka qenë vënd tjetër, kanë qenë aty. Edhe unë e kam marrë e kam qua aty. Njësë është shumë e randë për ta ngritur. Që du me thonë ka pesh. Ka shumë pesh, sepse mua më dukë si zemra ime. Edhe e mendova se e ta qoja dy para. Të t'i birin në syuanës apo jo, jo gjë. Edhe si du t'a komentosht të? Të duhet e shofa, pompon apo jo. Shiko, ideja është këtu. Ti provoj njërë, a e ngre do të zemrën time apo jo, pas e shti të që. Pritëm bledh gjitha forcat e mija. Një. Dë. Dë. Që nga shumë të rëndë. Që kanë sa të rëndë e kanë zëmë? Që të të thëtë kjo? Që unë kam shumë të rëndë. Do me thënë, shumë e vështirë për të depërtuar të zemra jote. Si e morë edhe? Unë këshu e marë. A i diti që zemra që ndronë në mes? Në di. Nuk është as majtas as djathas. Po është më këto në mes. Prita shkëve një? Po nuk... Nuk e matë të zemra në time këshu. Nuk e peshon dhe. Do me thënë pas këtë zemë. Pse nuk në alde kohë të dyve, direkt, mbas takimit të tretë, direkt të katërt tim. Sepse duhet të kryoj afrimitet me ty dhe pastaj të shofë nëse shkojmë apo nuk shkojmë. Si e me masajshin? Me masajshet nuk është se jam shumë e knajqër me ato që më kanë bërë. Po... Ty të pëlqen që të masazhojnë? Se di, ti si e? Jo, edhe mua më pëlqen që të më masazhojnë. Po mirë e bëjmë e rallë. Okej, le të filloj. Edhe unë kam nevoj. Ku ke nevoj, zë? Kam nevoj këtu të shpatulla. A më bë qik? Jo, së të bëj. Edhe unë po pres. Ku po pres? Jo, po pres të lartë, edhe mua më jam ftohur, nuk ka kapur gjami makinës. Po jo, s'mu ta hequn atë, unë kam kostum. Po s'bëhet, po nuk bëj dot, po s'më gjisin duart, zëma, atë ta hequn të të bësh. Jo, jo, ti e hequn. Po unë e hequn, më. Sa i disponushëm që nga? Jepi në nga, ajtës. A je shpesh e disponushëm të? Ka që le dërza, shkur thonë shvisho? Ta më se di. Si se di? Se di, po kjo shqiponja këtu mbrapa qa është? Ja, da dhe ndo të cëtë shqiponjës? I ka jeshil. Ndërko bërë qikë masajë. I ka jeshil. Kam sy dhe në mbrapa dhe kam bërë sy të një një të shikoj dhe tani që se ti ke sy të jeshil? Dhe atë radimi që bërë t'ju. Se ti ke sy të jeshil? Po, zëma. Së ti kështë e vanëve? Jam pjetë tani. Interesante e shumë. Ti gjithmonë më hapur eksë mua. Po. Nuk ta hapur eksë, duke të çuar sjell në këto vende kështu më të ngrënë. Unë jam pak lupse. Për të kishë ti zëmë, mendova se kishe diçka tjetër. Ti mendoj që ka për veten tënde. Jo, mendova për të dy. Se kam të gjitha gjërat me punë për ty. Jo, si ishte kojnë, mama për qeo. Po, Fatjon, e kam vënë rej që ti do të jesh në qendër të vëmendjes. Shiko, shiko, tani. Në i marrë dhoni, ti do të jesh aji që do të jesh ti në qendër të vëmendjes. Në gjithë një sekundë, unë nuk duhet të jem në qendër të vëmendjes, por unë ja. Këtë është e bukra. Si ti jem? Jo se duhet të jem, jo në lidhe me, po flasë për gjithësi. Po mirë, nëse unë Fatjonin do të lia një javë pauzë, nuk është se do të zgjidhja. Jo, nuk më le do pauzë ti, mamë. Nuk do të zgjidhja unë në takim, ora. Ashtu po. Po mirë, a vash se na vrave. Ti e kupton shumë ishte ku e kam u thelbi, mos na bëj tani kocë. Po s'më vret dot, po që le ca me ndonë ti. Me qam vret, me shikim. Me ndonë se kjo është arma jote fort. Po jam në zëmën. Me ndonë se mund të mërë hipnotizosh mua. Me ndonë se mund të mërë hipnotizosh mua. Qa mënyrë është këtë? Që të bëjë? Do të dilje me në një gotës tjetër? Ma, mali që do të dilje, ma, që është këmë atë dhe? Në që fëse do të trisne, do të dilje. Uff! Po pëse do e bëjë këtë që? Po sepse... Do e bëjë për të një ofur ato? Ashtu e ndinë, ashtu e bëndë ti? Po, po një ti dhe ti.
Po, normal. Po, që do, se si s'po të kuptoj. Po, ty më the mua që vajza e re nuk të pëlqeu, aq shumë. Po, shiko, ka dhe një opcion tjetër. A, kush është opcioni ti? Opcioni rezervë. A do ulemi aty se u shtrive shumë? Ku të ulemi? Apo ndjesh rahat? Ndjesh komod që përsh... Po, a do ulemi aty. Po, të kështë gjumë. Jo, se rahato e shumë pastaj. Ma mire dhe pagodën e ujtë, lutam. Okay, si e kamarieri. Jo, duat ma sjellësh ti. O, po ha, se arroba. Duat ma sjellësh ti. Ha, zemra, ajdu lu tani, se për toj. Po, duat ma sjellësh ti, ore. Jepi një mundësi tjetër Fationit për takim. Se meriton. Mundësi është e përbashkët, bëj ka po fletë tani. Kema në njëri telefon. Ju shkoni shumë si qift, bëje... Bëjë Fationin për vete, ta bëjë unë. Haroje. A ka mundësi ti që shpaga të këmbë ti? Se më prish video. Po me ty po flasë. Po me ty po flasë. Po po fletim? Po. Si rritë pa fol me mua, dha. Po do flasë, se s'kam qa bëjë, jam në një dhomë me ty, do flasë. Ty do të flasë, ty do të drejtojmë, ty do të drejtojmë. Qa, ku e ke bilardon këtu ti? Ku e ke bilardon? A, ku është bilardon këtu të apim bashkë? Me që mua betë s'kemi, jemi zënë. Po normal, ti ishë egoistë. Po ajde më dimo qikë, më. Ja, shiko sa egoistë e je. E shikon? Kjo është egoizmi, njësë kam që t'i bëj, po gjithës e si është gëtë se mirë në këshu në përgjithësi. A di t'a varë Stefan? Normal që di. Ku janë gurët? Ku janë gurët? Po. A di dhe ndosim bashkë. Merë këtë disa këtu, disa këtu. Kjo gurë do të marrë, shtanë. Të kuqët. Mos më rina mrapa. Jo, jo. Se kam për ta... Qa? Hajt ta mësë. Jo, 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 edhe njerë. Hajde këtu. Edhe njerë, edhe njerë. Ok, jep. Tu. Jep, ha. Kjo ishtë. Kë gurdo edhe njërti të verdët? Jo, të verdët i këti. Ok, mere. Ti do të kushim? Ti që nuk gjelozon. O, zot. Ti që mendoj si që profesionist. Bëj 5 pompa. 5 pompa do? Po di që do bësh pëse futet? E di unë që do bëj. 1, 2, 3. Më poshtë mjekër, më poshtë mjekër. Preke këtë, preke. Ha, që do të bëj të animaj? Që është e dorë atë që pëndjeja? Do të më shpërqendrosh mua? Ha, jepi. Kullë si të thash, një sekund. Mirë, e di, e mbaj mund si më thë. Jepi. E mbaj mund si më thë. Jepi, pra? Zemra, do bësh 10 skuot, po do kapësh të tokën me b****. Deri në fund, deri në fund. Hullu qik. A që ule, mo. Jo, jo, dhe t'ulesh. A që ule, mo. Preke qik tokën me b****. Ule. Opa, opa, 10. A, jepi, mo. 3. 4. 5. 6. Po, knaqesh? 7.